Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për efektivët e komisariatit nr. 3 për veprime arbitrare dhe mjekët për mosdhënie ndihme, lidhur me vdekjen e 32-vjeçarit Lear Kurti, orët e para të mëngjesit të 20 tetorit. Pezullimi i efektivëve që kanë marrë pjesë në arrestimin e tij pritet të zgjatë për një afat të pacaktuar. Në njoftimin e prokurorisë evidentohet se grupi hetimor, me qëllim evidentimin e të gjitha rrethanave dhe shkaqeve të vdekjes së shtetasit Lear Kurti, do të administrojë pamjet filmike të urgjencës në qendrën spitalore të traumës. Sipas prokurorisë, është administruar akti ekspertimit kimik i kryer nga një grup prej 5 ekspertësh, nga i cili ka rezultuar se në mbetjet e qesës së gjetura në stomakun e viktimës, gjatë kryer së autopsisë ka pranite lëndës narkotike kokainë. Mbi bazën e referimit të drejtorisë rajonale të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Tiranë, prokuroria pranë gjykatës shkallës së parë Tiranë ka regjistruar procedimin penal numër 7671 fraksion 2022 për veprën penale kryerje veprimtarisë arbitrare dhe mosdhënie ndihmë, parashikuar nga nene 250 dhe 290 e kodit penal. Deri në këtë fazë të hetimit janë administruar kartela mjekësore shtetasit Lear Kurti, proces verbal i këqyrjes së kufomës, pamjet filmike të regjistruara nga kamerat e sigurisë që nga momenti i konstatimit dhe deri në dërgimin e tij për ndihmë mjekësore pranë qendrës spitalore universitare e traumës, janë pyetur në cilësinë e personave që tregojnë rrethanat e hetimit, shtetasit që kanë qenë prezente me viktimën dhe të gjithë punonjësit e policisë, të cilët kanë kryer veprime me shtetasin Lear Kurti. Ndërkohë, ky deklarim i prokurorisë bie ndesh me njoftimin e përbashkët të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore dhe Prokurorisë së datës 20 tetor, i cili evidentonte se policët nuk e kishin shkelur ligjin, duke deklaruar se nuk ka veprime të kundraligjshme. Ndërkohë, avokati i popullit ka nisur një hetim paralelisht me prokurorinë dhe Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore për rastin e vdekjes së Lear Kurtit, 32-vjeçari pas ndalimit dhe shoqërimit nga policia e shtetit. Në një deklaratë për mediat, avokati i popullit thotë se është ngritur një ekip pune që intervistoi politët e përfshirë në ngjarje si dhe bëri vërejtjet e dokumentacionit përkatës. Gjithashtu konstaton se pamjet e shoqërimit dhe ato të biznesit janë marrë nga hetimi, ndërsa shton se është duke kryer verifikime të thelluara për ngjarjen. Avokati i popullit thekson në reagim se dhuna në polici është një fenomen i përsëritur.